Mariana Plasoti, isha 2 vjeç kur më bën armike të popullit. Për më shumë në faqen 12 dhe 13 të gazetës Mapo. Integrimi Rama fajson Bashkimin Evropian si mund të na mohoj negociatat në faqen 4. Presidenciale 2020, dy ofertat janë vënë përpara amerikanëve nga Arsen Hoxha në faqen 14. Gazmend Bardhi, mafia e plerave kërkon të fshe vjedhjen e shqiptarve, spak të zgjohet. Ngjarja në Shar, ku Edi Rama dhe Erjon Veliaj nxorën punonjësit për të penguar opozitën të tregoj me fakte të vërteta, është dëshmia më e qartë se aferës së tmeshme korruptive. Reagon inceneratori i Tiranës, Ejani, shikoni nga afër punën në faqen 5. Gjithashtu, sot do të keni dhe suplementin arsim nga faqja 9 deri në faqja 11, titulli kryesor, a po e ndryshon pandemia e koronavirusit sistemi global të edukimit. Nga Ardit Gjinali në faqen 7, zezona e të enjteve dhe shpresa e bardh e së dielës. Po ashtu një koment në faqen 7, kujtohet Rama, shkollat e reja me elementin digital, po të vjetrat, është një koment nga Mirela Karabina, ish ministra arsimit në faqen 7. Nuk mungon asot rubrika ngërç e Bujar Kapexhiut me digjiturën furnitor i përkryer. Vjojmë tani me titujt e gazetës Telegraf, qytetarët janë pa ilaçe dhe bukë, qeveritarët në luks si pashallar. Kryeministri Pardje akordon pas pushimeve të verës 13 milion euro për luksin e vilave qeveritare në Bregdet, që pashallarët Mavi të lundrojnë në luks që i kështë, nërkoj që naftëtarve në greve në Uris u thotë se qeveria nuk do të japë as 100 darkë për rogat e tyre në faqen 2. Monika Kryemalli, kryetare LSI-s fletë, Rama bën pazar me Shqipërinë, 25 prilli është i rëndësishëm për progresin e demokracisë në vend. Flet profesor doktor Bardyl Çipi, COVID-19 krahasuar me HIV/AIDS në vendin tonë, cilat janë gabimet dhe masat e mëra në optikën mjeko-ligjore në faqen 14 dhe 15. Facebooku Ramës, fake news, kryeministri poston foto të njerëzve me maska në vitin 1918, Facebook e publikuar informacion të pavërtet në faqen 3. Nga politika e ditës, ish presidenti Topi, presidenti ka të drejtën e dekorimeve. Të rind protestojnë kundër masave kufizuese, Rama ik, e ndritë Bremblari, spak të hetoj gëzim Topçiun, dhe Alibeaj, vrasjet e fundit, tregojnë shturjen e qeverisë. Janë shkrimi në faqen 2, 3, 5 dhe 6. Shqiptarët ka nevojë për pajtim kombëtar, një libër i ri në anglisht dhe reagimi profesor Samir Epishtit ndaj Edi Ramës. Frank Shkreli, ish detor i Zëjt Amerikës për Eurazin, deklarata të nostalgjisë për komunizmin e udhëheqësve nga foltorja e kuvendit, janë provokime të rënda ndaj 1% të shqiptarëve dhe familjeve të tyre që pothuajse 50 vjet kanë vuajtur dhe vuajnë pasojat e tmeshme të komunizmit. Për më shumë në faqen 4 dhe 5. Instituti Vjenës për Ekonominë, politika e re Bashkimit Evropian për zgjerim zbe shanset e Shqipërisë. Procesi i integrimit do të jetë individual për secilin shtet. Komisioni Evropian i vë kushte e Shqipërisë për programet që do financojë deri në vitin 2027 në faqen 8 dhe 9. Opinionet e ditës sot me gazetën Telegraf, nëse rizgjidhem në dhjetor, do të rikthehemi në normalitet. Flet Donald Trump në tubimin elektoral në Muskegon, faqen 16, dhe ka fjalën nëse ai do të rizgjidhet president, për sa i përket Covidit, në dhjetor do të hiqen kufizimet. Humanizmi doktor Esat Pashajt nga doktor Bashkim Hysi në faqen 18 të gazetës Telegraf. Shkojmë tek titujt e gazetës Liberale, Biden 8 pika për shqiptarët dhe në foto pikërisht mëtojnë si për postin e presidentit të Shtetit Bashkuara Joe Biden. Kandidati demokrat për president shpall vizionin për marrëdhëniet me Shqipërinë dhe Kosovën. Antikorrupsioni, reforma drejtësisë dhe elektorale vijojnë të jenë të pandryshuara në politikën e tij, ndërsa për Kosovën Biden premton ndryshime, qasje ndryshe për të arritur një marrëveshje që respekton integritetin territorial të Kosovës dhe njohjen e ndërsjellët me Serbinë. Për më shumë në faqen 2 dhe 3.
Rama, si mund të martohemi me Bashkimin Evropian nëse nuk na flet? Kryeministri ka kërkuar nga forumi në Mini nisjen e negociatave për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, faqen 5. Këshilli i lartë i gjyqësorit thirrë gjyqtarëve gjykatat e apelit të prag bllokimi boshllogu në sistem në faqen 4. Komenti nga Bernd Rigert, samiti BE-s, vendimet shtyhen për më vonë, faqen 7. Ambetet Partia Socialiste caku i fundit i Ilir Metës nga Ben Andonin, faqen 6. Masat anti-Covid, maskat detyrueshme më shumë se 350 gjoba në 24 orë të fundit në faqen 4 dhe si çdo të hënë, do të keni dhe suplementin literatura, një javë në manastir, një udhtim Grishës, është titulli kryesor i kësaj speciale letrare. Gazeta Fjala, Mercato politike, LSI mund t'i blej të zhgënjurit të PD-s dhe të PS-s, nisin negociatat, është një shkrim i Fernanda Cenkos, trekën që i Rama Bashameta, ku do të shkojnë të paknaqurit, a do t'i mbledhë dhe se i qef mbeturit e Ramës dhe të Bashës në zjetë e 25 prillit, për më shumë në brëndësi të kësaj gazete në faqen 2 dhe 3. Si çdo të hënë, rubrika e drejtorit të gazetes Roland Qiafoku, vera e re në fuqinë e vjetër, Ismail Kadare apo drejtro Agolli në faqen 4 dhe 5. Urdhri do bëhet iraniani i radhës dyshohet se ishte agent, një shkrimi Elvi Myrtos në faqen 6. Po ashtu, sot do të keni dhe suplementin shëndet përgatitur nga Ina Alkanjari në faqen 11 dhe në faqen 13, dhimbja e supit të kirurgu ortoped Ledian Fezolari, cilët janë shkaktarët dhe si ta trajtoni. Në krye të gazetës Fjala, vaksina e koronavirusit, ardhja e saj është fillimi i fundit të pandemisë, por jo fundi në faqen 10. Dimitër Gjuvani, shkrimtari me çmimin e Republikës në faqen 14. Intervista sociologu Gzim Tushi, moralistët e një shoqërie të frustruar seksualisht. Bisedoi me sociologun e njohur Aurela Xhika në faqen 7. Gazeta Standard, dështim në negociatat, nga fajn e ka Saliu, Rama kalon fajn e ka Europa. Opozita krimi ka kapur qeverinë, thot Departamenti Amerikan i Shtetit, Bashkimi Evropian shtëpi ku niprit thon fjalën para gjyshërve në faqen 2 dhe 3. Kryetari i LSI-s në Durrës, Kontiana Kuçi, LSI do dalë forcë e parë në Durrës në 25 prill në poshtë i mafien që ka futur nën kthetra qytetin, intervista në faqen 4. Skandali inceneratorve, PD pengohet për të denoncuar aferën nga Shara, velia e nxjerr punëtorët, Zhupa edhe Këlliçi denoncojnë polici në faqen 8 dhe 9. Plani 2017, plani 2017, shkatrim për Tirana, alianca për teatrin, masakra që i pëndohet kundër trashëgiminisë kulturore në kryeqytet në faqen 16. Reagimi i Lazar Stanit, mësoni turqisht me fjalorin e gjuhës së sot me Shqipe, si e varosën akademikët në faqen 13. Nga Vlora në Brindizi me Ismail Qemalin, shpresat e kreu të qeverisë rrëzuar të Vlorës në faqen 14 dhe 15. 78 vjetori i betejës në Topana, Meta, 4 herojnë të Vlorës, dëshmi e atë dëshurisë, ranë që mos desin kur në faqen 9. Pandemia, politika dhe rreziku i virusit autoritarist nga Gzim Tushi në faqen 12. Analiza Institutit Vienës, Shqipëria më e dobta nga të gjitha vendet e rajonit, zbehen shanset për integrimin Bashkimin Evropian në faqen 6. Rubrika Mistere, si çdo të hënë, nga faqja 10 dhe në faqja 11 gazetës Standard, titull kryesor, ylli me 5 cepa, misteret e simbolit të pranishëm në çdo fe dhe kulturë. Gazeta Tema, vilat e Papulit janë kthyer në shqetësim për Lul Bashën. Akuzat ndaj kreut të Partisë Demokratike që hiqet si dishepulli të varfërve, kanë ngjitur braçe, shton edhe Metën dhe Berishën me banim në Lalz në faqen 3. Zbulohet në Shqipëri kontrabanda më e madhe e makinave luksoze duke përdorur ID të qytetarve. Figurojnë debitor mbetën gjyqeve në faqen 6 dhe 7. Eduard Belegu, 10 vjet i zhdukur, ish ministri i LSI-së, drejtan prifti,
Agron Kuliqi duhet të thotë ku është këshilltari im. Ilir Meta implikuar në faqen 4 dhe 5. Dëshmia e ish deputetit në qelit e degës së brëndshme të Lezhës, së sollën e tuesin kompetent nga Tirana për të deshifruar shënimet e mia. Dosje e gazetës Tema për Esat Myftarin nga kohë e diktaturës në faqen 10 dhe 11. Në krye të gazetës Tema, Rama, të verbuar nga dashuria për Europën, Bashkimi Evropian do të martohet me ne në faqen 4. Mediu Meta duhet të shpëndaj parlamentin, Rama na shkatroi në faqen 3. Antena brenda familjes, Bilushi i Metës, shpjegon platformën e LSI-s për naftëtarët në grevë. Editoriali për sot firmoset nga drejtori i gazetës Mero Baze dhe titullohet banalizimi debatit për plerat në faqen 8. Nga Alba Maltezi, sa me fat Arman Shkullaku që sulmon në Ramën në krahasim me Adriatic Doçin që denoncon Metën në faqen 8. Një përgjigje për Ramën dhe kolegët e mi gazetar nga Arman Shkullaku në faqen 9. Shohim titujt e gazetës Koha Ditore. Vizioni Bidenit, garanci për shtetësinë e Kosovës dhe trajtim të barabartë në dialog. Deklarata elektorale Joe Bidenit rreth Kosovës mirë pritet nga politika kosovare. Plani i marrëdhënieve Kosovë-Amerikë, kandidatit demokrat për presidenti i Shteteve të Bashkuara, është mirë pritur në Kosovë. Partit politike vlerësojnë vëmendjen e Joe Bidenit, që po e jep Kosovës dhe vetëm sfarin e ti për ruetjen e shtetësisë së saj, si dhe trajtimin e barabart në dialogun Kosovë-Serbinë. Në foto është pikërisht Joe Biden gjatë një tubimi elektoral, ku ka shpallur dhe angazhimin e ti për Kosovën, një tubim që përshkruhet nga flamurit e Kosovës dhe flamuri amerikan. Raportimin e Maringlen Abrahimi dhe da keni faqin e par vijuar në atë të tret. Edhe në kohë karantine, u keq përdor bugjeti për treka zyrtare. Shpenzime, reprezentacioni janë bërë gjatë prillit dhe majt, kur mungonin takimet zyrtare dhe restorantet nuk shërbenin. Shkrimin e Besnik Krasniqi dhe keni faqin e par vijuar në atë të tret. Kosova nisë përgatitet për ndeshjen kundër në kampionës së botës dhe kampionës së Europës në faqen 19. Bëhet fjalë për përfaqësuesen e Kosovës për femrat. Në kryet gazetës Koha Ditore, konstatohen shkelje në tenderin për teste për COVID-19, hidhen poshtë pretendimet për shkeljen procedurën e dytë në faqen 2. Tre fishohen në rastet me COVID-19, Abdullah Hoti kërkon kujdes maksimal nga qytetarët në faqen 4. Bugjeti 2021 do të ketë 200 milion euro më pak se bugjeti i këtij viti dhe Trumpi i referohet Bidenit si kandidati më i keq në histori në faqen 6. Gazeta Koha, politika jashtme nuk është ekskluzive vetëm me Maqedonasve, kontekstet historike Maqedoni-Bullgari në faqen 3. Parlamenti online për plasje opozit pushtet në faqen 5. Nëse mundem nga Joe Biden, do të largohem nga vendi, ka thënë gjatë fushatës Donald Trump në faqen 9. Viktimat e dhunës në Kosovë nuk gjenjë stret tek shteti në faqen 8 të kësaj gazete. Situata me pandeminë në Burgje nën kontroll në faqen 2. Në kryet gazetës Koha, pandemia pritet masa të reja, financat gati problem realizimi, në rubrikën forum, burrat e shtetit duhet të dinë të qeshin me vete në faqen 10, është një analizë nga Plumbkulla, Koha për mozaik nga faqja 13 dhe në faqen 15 gazetës Koha. Shohim për javshmen Ex Libris, letrare kulturore, tregtia e madhe në thonjza e letrave që Luigi Pirandello i shkroi Zef Skirojt, është një studim nga i mirënjohuri Mateo Mandala. Vikamat e tingujve të Fehim Ibrahimit nga Enver Kushi, Buzuku dhe Abdullah Zeneli dekorohen me titullin Ajm Frashëri, bëhet fjalë për shpinë botuese Buzuku, Panairi Libri Tirana 2020 do zhvillohet online, Zoja e Shkodrës në dy poezi, William Faulkner një fjalë për shkrimtarët e ri. Ka dhe plot shënime për librat dhe
mjaft prozë dhe poezi brenda gazetës. E përjafshmja letraro kulturore nacionale, Louis Gluck, për poezin, plakjen dhe çmimin e papritur të Nobelit, poetesha amerikane flet për The Times, disa orë pasi u dha lajmi për çmimin e saj Nobel, bisedoj me të Alexandra Alter në faqen 6. Fasli Haliti, poeti i shuar që ndoqi impulset e veta krijuese antikonformiste, studim nga Muj Buçpape, në faqen 24 dhe 25. Aristil Kola, vepra një shqiptari që nuk u bë grek asnjëherë, nga Ishmet Zane, faqen 12 dhe faqen 14, editorial, Shqipëria etnike, një zbules me vlerat mëdha historike nga Pajtim Xhelo, po ashtu thellësit e poezisë Skënder Buçpapej e bëjnë atë një poet për masave europiane. Kuptohet, ka shumë prozë, kritik dhe poezi nga autor shqiptar dhe të huaj në brëndësit gazetës nacional. E për dy javshmja Alpe, nëse Malësia e Gjakovës ka patur shumë gjëra të mira, njëra për tyre ka qenë edhe niveli i gjimnazit Asim Vokshi nga Avni Ponari në faqin 16 dhe 17. Spektakli i panevojshëm i Euleksit nga Harry Barektarin deri Kombit, Ali Iberneza i Didjes së Prizrenit kthehet në shtatore në Tropoj nga Alita Meti, dhe sikur shqiptarët të kishim shoqata si e Skivianit të Gjakovës, do të ishim më të parët e Ballkanit. Zbardhja vrasjes së kolonel Ahmet Krasniqi do të jepte tjetër dimension lirisë shqiptare, shkruan Anton Quni në faqen 5. E fundit gazetë për sot është Panorama Sport. Tiranën e mahnit një ganezë, Egbo Danso bën diferencën. Misore me Besën, deputim Breslënës me supergol fantazistit nga jashtë zone, rinovim misteriozi Muçit, klubi nuk publikon kozjatjen e kontratës, faqen 2 dhe 3. Të kushtë, Asani, Cardozo dhe Yseni, Partizanin ndryshoi me tre blerje në faqen 5. Bojkoti, Kokdhima, futbolli nuk nis, dënime vdekje nga qeveria në faqen 4. Miqësorët, Skënderbeu bind kundër Laçit, Apollonia paqe me Kastriotin në faqen 6 dhe 7, dhe kategoria 2 zbardhet kalendarin në faqen 11. Dy golçat në mod, shkëlqejnë Broja dhe Roca, nga Austria në Finland, shënojnë edhe Balaj, Fili, Saiti dhe Ademi në faqen 24. Administratori krisje tek Vllaznia, Suad Lici, drejt largimit nga klubi në Brëndësi. Në krye të kësaj gazete, dëmtimi, dram tek Liverpooli, Van Dijk humb sezonin, në faqen 14 dhe 15, po ashtu Ibra ndëshkon Interin, Milani im është për titull. Moviola, penaltia Interit u anullua me të drejt, por djallit ja kursyen një të kuq. Analiza përse Conte e humbi aq thjesht derbin. Mirë pra, këto ishin dhe titujt e gazetave për sot, tani do e lëmë fjallën si Bora Bitrit për një edicion shkurtër lajmesh.